përshëndetje, bashkëm sot një skelim lidhe me si zgjedhen pa barazimet, jo barazimet, apo inekuacionet. Kur kem një ekuacion ose një barazim, për shembull 2x barazim me 4, x-i është në fuqinë 1, do më thonë, këtu kërkohet a ka zgjidhje, e cila e plëcon këtë barazim. Pra të e dytyrës parë e zgjedhëm. 2x është barazim e 4, pasi që x-i është shumëzume me 2, e pjestuj me 2, x-i është e barabart me 4 të për 2, x-i është e barabart me 2. Pra, x-i është zgjidhje ekuacionit. Tash, a mujmë që të 2x plus 4, 2x 4 me bo pabarazim. Shumë thjesht, të pabarazimi do më thonë vlen ose o shenja ma e madhe, ose ma e vukën. Pra më me thonë ma e madhe. Te jo barazimet, tash nuk kërkohet një zgjidhje. Kur kërkohet një domen, një numër i pacaktum i zgjidhjeve që e plotson atë pabarazim. Për shembull, të gjendet x-i që e plotson këtë kusht. Pra, shenjat janë të pabarazimet e ma e madhe ma e vogël, mund më kërë ma e madhe ose barabart, edhe ma e vogël ose barabart, tani kur është shenja edhe barabart, tani e tregojmë me shembull çka nuk kupton ajo. Për shembull, nëse është këtu vetëm ma e madhe, nuk kupton. Zgjidhja, procesi zgjidhjes ekuacioneve, inekuacion ose pabarazimi, është i njëjtë sikur zgjidhja ekuacioneve. Vetëm me një dallim se këtu tash është parashenjë. Për shembull, pasi x është i shumëzuar me 2, atë x-in e pjestojmë me 2. 2 me 2 është 1, x më e madhe se. Kur ta pjesësh 4 me 2, është 2. X-i është më e madhe se 2. Shkojmë në boshtin numerik. Ku është 0, 1, 2. Kur të thonë, x-i është më e madhe se 2. Më e madhe se 2 është një numër që është nga të x-it po më e madhe, ana tjetër, do më thonë, vlera e x-it 2 nuk mirët, nuk kuptohet në që se dojmë me shënu me klapa, është klapa e vogël, klapa e vogël nuk kupton që zgjidhja x i afrohet 2-shit, po nuk e merë, pra e merë 2-shit nuk e merë, edhe shkon deri në plus pa kufi. Pra do më thonë, shkojnë numërat gjithë numërat real deri në pa kufi. Pra zgjidhje, mu me thonë është x-at, pashtia x-ave, për gjitha vlerat e x-at, ku x-i është më e madhe se 2. Pra, x-i më e madhe se 2, ose, thujmë, x-i është me domenin prej 0 të në paku fi, x-i element i bashkimit të numrave real. Po këta për këta që nuk është fort me do me thonë, kryesore është mënyra që shme zgjedhë. Tash, pe provojmë, pe bëjmë një detyrë tjetër, për me kuptu se qka është procesi i që zgjidhim inekuacionet. Inekuacionet e morëm dhe një pabarazim e zgjedhëm, për shemë dhe kemë 5x minus 2 më e madhe se 3x plus 4. Një e të bu, tash ku kem x-a që jenë pak, për shabë, ku kem x-a që jenë ma shumë, atër i të bujmë ata një në nëmë, zgjidhja që shkem thonë edhe në video tjera është, të pa njohrat lihen me një nënë, të njohrat lihen me nënë tjetër, e morëm
për me ly. Cëllat janë të palionat është 5x edhe 3x. Cëllat janë të njohurat janë minus 2shi edhe 4shi. Pra, së porë të palionat. 3x-in e largojmë nga anën tjetër, ishte minus 3x të lëmë të barazimit. Tash 5x minus 3x është 2x. Minus 2 më e madhe. 3x minus 3x është 0, jetë 4. Tash, qëtë minus 2 që e qesëm në anën tjetër, i thëmë plus 2, vetëm minus, plus 2, edhe kemë. Minus 2 plus 2 është 0, pra kemë 2, x është më e madhe. 4 plus 2 është 6. 2 herë x është barazime 6, 2 herë x është barazime 6, pra e pjestojmë me 2, edhe 2 shikë me pjestojmë me 2 është 1, 1 x është më e madhe se 6 që kur ta pjestojmë me 2, është 3. Edhe këto është 1, pra 3 shikë, shkën të sistemi bushti numerik, 0, 1, 2, 3. Me vija ndërprejme, do më thonë që nuk mirët kjo, ona djathë që të jënë bashkësia e numrave që zgjeme. Pra, i thëmë prej 3-shit edhe deri në plus pakufi. Mujmë në qëpë se qëka është në qëmë se në vend të shenjës ma e modhe së ma e vogël, e kemë shenjën përthuj ma e modhe ose barabartë. E zhjellëm një detyrë, edhe tani e tregojmë me shabull qëka dhe më thonë e jë. Dhe më thonë ku mirët edhe që kërë farës zhjidhja. E përgojmë edhe një 3x minus 1, 3x minus 1 thujë për 2, minus 2x 2x plus 1 thyrë për 3 ma e vogër se 3x 3x minus 1 thyrë për 6. Shenjën të vëjtë ma e vogër ose e barabartë. E gjojmë e mbusin e përbash për 2, 3 edhe 6. Për 2, 3 edhe 6 e mbusin e përbash është 6. Pra, e mbrusi më i vogël i përbashkët për 2, 3 edhe për 6 është 6. Barazimin e shumëzojmë, jo barazimin e shumëzojmë me 6. Kur shumëzohet 6 me të pare, do më hon pjestuhet me e mbrusi për. 6 kur ta pjestojsh me 2 është 3. 3 herë shenuhet kjo në klapër 3x minus 1. Minus 6 e pjestoj me 3 është 2. 2 herë 2x plus 1. Ma e vogël ose ma e bartë. 6 e pjestoj me 6 është 1 e kje vetëm 3x minus 1. I lirome pe i klapave. 3 herë 3, 9x minus 3. Minus 4x minus 2. Ma e vogël ose ma e bartë me 3x minus 1. 9x minus 9x minus 4x, sa është? Është 5x, minus 3, minus 2, është minus 5, ma e vogële se barabartë me 3x minus 1. Pra, ta që kemë njëjtë, e pa njuhur, e pa njuhur, e njuhur e njuhur, të pa njuhur e qesëm në nënë e majë, pra e këthujmë, plus 3x-in, i thëmë këto minus 3x, 5x minus 3x është 2x, minus 5, barazime, 3x minus 3x është 0, jetë minus 1. Qëtë, 2x është minus 5, do më honë një ahtojmë plus 5, 2x minus 5 plus 5 është 0, minus 1 plus 5 është 4, 2x është ma e vogër se barabartë me 4, pra e pjestoj me 2, 2 me 2 është 1, x është ma e vogër, 4 e pjestoj me 2, është 2. Tash e kemë zgjidhet, x-i është ma e vogër ose barabartë. Shkojmë të sistemi
Der Bruchstein und Menek, kto kem zar, kto kem ne, kto kem de, kto kem minus ne, minus de. Kost x e 2, ash kjo 2. Pasi që është shenja edhe shenja më e vogël ose më e fortë, cilët janë numrat më të vogël? Gjithnjë. Mbushti numerik, numrat më të vogël janë ona e majtë, numrat më të vogël janë ona e djathtë. Tash, cilët shkon te dyshi, edhe e merë plot, më të vogël, po kërkur numrat më të vogël, ona shi gjitha kështu, edhe që kjo është bashkësia e numrave. Tash, unë më thonë, prej minus infinitit dhe jeni në 2 edhe dyshit e merë me klop. Të mesme që në nënkuptuar se edhe dyshit mund me zarencu në bazën. Kjo është për fillim zhvide e barazime. Në një video tjetër do të provojmë tani në qofë se x-at janë me një shkallë matë, për shambull 4 orjen x plus 2 herë x plus 3 të gjithet kur është për cëla vlera t'i kësit është ma e malë se 0 ma e vëgërse do më thonë që mos me nga ku këtë video e përvojmë mi zhjel edhe një video dësë dy video tjera për e mëjtë mi s'kjeru besoj që kjo për fillim mjafton pra jo barazimet zhjelën si barazimet me të një vetin dalim që në qofë se në fond tani nuk jetu e lypë një zhjidhje për jetu e lypë një numër pa fund zhjidhjeve të cilët e plëcojnë, ose e plëcojnë, ose në plëcojnë, ka njëherë mund mos me pas zhjidhje jo barazimi, jo që dheherë do më hongë të pas zhjidhje, kështu që ju falimderit për ndërmendje, këshifëm në skenime tjera.